Një dit pas në shkrimit të marveshjes reciproke për sigurimet qoqyrore, mes Italisë dhe Shqipëris ka reaguar kreu i partisë të lirisë i lirmeta, i cili e konsideroi këtë një hap të madhë, por të vënuar për Shqiptarët që jetoj në Itali. Meta shtoi se e qeveria në banë standart të dy sepse janë preashtuar pat drejtësisht nga skema ata që kanë kontribuar brenda vendit. Një hap i madhë dhe një arritje e merituar për të gjithë qytetarët tamë të cilët jetojnë në Itali, naturisht shumë i vonuar, qëfar e nëzirë zbuluar hipokrizin e qeverisë shqiptare, që vërapon të përvecoj suksesin për arritjen e kësaj marveshje, ku ndërkohë nuk ka 10 vite, po ka 15 vite që negociohet, përse qeveria mba një standart të dyfisht, që njëhë kontributet 9-15 vjetë në rastin e marveshjeve me shtetet e tjera, pa drejtsisht prea nga skema e përfitimit pensional të qytetarve, ata që kanë kontribuar brënda vëndit dhe që janë djetra e djetra mira. Meta ta dekleroj se e partia e lirisë të shpeti do të propozoj një iniciativë ligjore për ndryshimin e skemës të sigurimeve shëqyrore. Për të dhënë fund kësaj padresie, partia e lirisë angazohet të propozoj së shpeti një iniciativ ligjore për ndryshimin e skemës së sigurimeve shëqerore, për të mundësuar të gjitha tyre personave të cilët nuk i kam plotësuar vitet e nevojshme të punën si pas ligjit, që të përfitojnë pension të pjeshëm të pleqëris pavarësisht se kam më pak se 15 vite punë e gjithsej. Ky hap të përshpejtoj procesin edhe për marveshën e gjashme me Greqin dhe vendet të tjera ku ka shqiptar uroj meta, teksa nuk munguan Falëndërimet për qeverin italian nga ana e ti. Anë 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 nga ana e ti.